një bazë e tillë, një vëmendje dhe një valencë e tillë për sa i përket logjistikës së NATO-s, përbën rrezik për Shqipërinë? Mund të na bëjë ne target të parët për të goditur? Nuk besoj se mund ta bëj target, sigurisht që ekziston mundësia për të bërë target, por e kemi parë që në të gjitha vendet, kryesisht për shembull po ju përmend Polonin, e cila është në baza më e madhe e shpërndarjes të këtyre ndihmave strategjike që kanë sjellë, jo vetëm SHBA dhe BE-a, po edhe vendet tjera si Japonia, Korea Jugut, India dhe kështu me radhë, edhe Serbia madje, po dush, që ka dërguar një sasi shumë të madhe municionesh. Kështu që unë besoj që rreziku ekziston, por është krejtësisht minimal, marë për asysh që së bashku me investimin e kësaj baze, sigurisht që janë përforcuar dhe masat e sigurisë, dhe në vazhdimsi besoj dhe gjykoj që me ardhjën e saj dhe me vendosjen e saj në proces ose në fillimin e ekzekutimit të tyre misioneve, besoj që do të rriten edhe më tej.